Një tjetër zhvillim i ndodhur këtë javë ka qenë edhe betimi në Kuvendin e Shqipërisë i zotit Endri Shabani si avokat i ri i popullit. Ku opozita iu rikthye vesit që del me shpirtin, rivuri në punë muskulaturën e krah këmbëve, rindezi pishtarët e ecjes qorrazi nëpër pyll dhe rifilloi avazin e kërcënimeve për llogari të një dordoleci thuajse 100 vjeçar. Pra, e mbështetën Endri Shabanin, i dhanë firmat e kërkuara nga ligji, e sollën në buqetën e tyre të kandidatëve, ku për hir të vërtetës, ky zotria ishte i vetmi me një sy mes ca qorrave të ububushëm. Dhe sapo panë që ne, që thamë qysh në krye të herës, nuk do të mbështesim asnjë kandidaturë, po do presim që të mbështesim një nga kandidaturat që do na sjellë opozita, do të mbështesnim zotin Shabani, u hodhën përpjetë sikur po bënim avokat popullit ndonjë kandidatin tonë. Qesharak deri në fund, domethënë, po përveç se qesharak, edhe të lodhur deri në fund nga mendja, që nuk ua nxjerr dhe nuk ua nxjerr mësimin se me pahir dhe me budallëk, mua dhe kësaj shumice popullore që quhet Partia Socialiste e Shqipërisë, jo ata, jo ata, po askush në këtë vend nuk na imponon dot asgjë. Pahiri dhe budallëku janë një gjuhë që ne nuk e kuptojmë. Endri Shabani ka thënë shumë gjëra kundër nesh, kundër meje personalisht sa duash, por ne e zgjodhëm si kandidat të opozitës, duke respektuar parimin e ndjekur edhe më parë. Pavarësisht se këtë herë i kishim edhe mbi 84 vota të nevojshme, dhe po të ishim ata që nuk jemi, por që ata thonë se ne jemi, ne mund zgjidhim kë të donim, por nuk e bëmë. Kurse ata që u bënë pishman, mend për herë tjetër.